Prekozi historik sonde pred vizitën e mërgatës kosovare. Ministria Diasporës në manifestimin e quajtur Dita e Diasporës sonde të bëj humazhe në varet e familjes Jashari. Kjo ministria dhe këtë vit ka organizuar aktivitete dhe regjistrim të kësaj pjesës të Kosovës të cilët japin kontributin e tyre për vendlindje. Zëdhënësi i kësaj ministrie, Lorik Pustina, një ditë para përfundimit të ditëve të Diasporës, për Tribuna Channel ka deklaruar se këto aktivitete këtë vit kanë pasur më shumë pjesëmarrës dhe se gjatë ditës së nesërme do ndohen disa çmime. Dahen çmimet për mërgjimtarin e vitit dhe për gazetarin e vitit, për storjen më të mirë që ka të bëjmë për diasporën. Çmimet e mërgjimtarit të vitit ndahen në disa kategori, pra ndahet çmimi kryesor, është çmimi për kontribut e jashtëzakonshëm në arsim, në fushën e arsimit, në fushën e biznesit, në fushën e sportit, kulturës, çmimi post-mortem, dhe si vjet për herë të parë, do të ndajmë edhe çmimin për një personalitet i cili nuk është as shteta si Kosovës apo Shqipërisë e as nuk është pjestari diasporës. Mirë po që ka dhënë kontribut të vazhdueshëm si për diasporën ashtu edhe për shtetin tonë. Pustina gjithashtu folë dhe për regjistrimin e diasporës, i cili regjistrim nga viti i kaluar bëhet online. Këti viti do të përfundojë edhe regjistrimi aktiv fizik i pjestarëve të diasporës, pra nuk do të ketë më formulare apo fushata të ngjashme si kjo tani që po e shihni. Mirë po do të vazhdojmë vetëm me regjistrimin online në faqen tonë rdks.info, e cila do tjetë aktive gjatë tërë kohës, pra gjatë tërë vitit 2017. Por jo të gjithë kanë arritur të marrin informatat e duhura për këto aktivitete. Fitim Cimili nga Mitrovica, e cili jeton në Suedi, thotë që nuk ka dëgjuar asnjëherë për këtë regjistrim. Jo, se kom po se s'kom ditë se janë për ta. A ke pas informatat mjaftushme që ka pas aktivitete për diasporën? Jo, s'kom po se. Kanë mungu e këtu informatat e jo, nuk kanë orë dhe? Pa, s'kanë orë asaj. Këto aktivitete të organizuara nga Ministria Diasporës do përfundojnë me dy gosht. Do të kjo që me ligjin bi diasporën dhe mërgatën, shënë ditën zyrtare të mërkimtarve.